S'ka zemër nanet në këtë botë që nuk shqetësohet për fëmijët e vet. Nuk ka zemër nanet në këtë botë që nuk është n'ankth për fëmijët të cilët i anën anej e kënej. Sepse drun gjithmonë se i hum, se mos ja merr e keqja, se mos i gjen ndonjë e lig apo ndonjë problem tjetër. Është zemër nanet. Vetëm ajo i kupton qëllimet e saja. Vetëm ajo din se ça përmledhet në te. Vetëm ajo i din problematikat, i njen, i kupton. Vetëm zemra nanës. Është shumë e vështirë me e kuptu. Është tejet e vështirë me e përkthy. Sepse është një zemër e cila don përtej çdo maset, përtej gjithçkajet. Zoti e ka ba zemrën e Marisë të Zojës Bekume vend strehimit për tona nanat, vend ngushëllimit, vend përmbledhjet, vend ku të tona bijtë e saj gjejmë pështim e gjejmë strehim.